وما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء وأنذر الناس يوم يأتيهم العذاب فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجب دعوتك ونتبع الرسل أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال وسكنتم في مساكن الذين ظلموا أنفسهم وتبين لكم كيف فعلنا بهم وضربنا لكم الأمثال وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال فلا تحسبن الله مخلف وعده رسله إن الله عزيز ذو انتقام يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار وترى المجرمين يومئذ مقرنين في الأصفاد وتغشى وجوههم النار ليجزي الله كل نفس ما كسبت إن الله سريع الحساب هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب. الحمد لله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على مبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين ومن استنى بسنتهم إلى يوم الدين وبعد. الله نفلن دروين برتفال يذن ديم كركوين كن الله سبحانه وتعالى وزنو زيم نتي تدريت نكاكو شهوم Dërsat të cilin e len të humbur nuk ka kush që u dhezon në uzimin e ti të drejti, dërgojmë salavatet Muhammedit a.s. familjes ti të pastër, shokve ti të ndershëm dhe gjithë atyre cilët ecin dhe endjekin rrugën e ti me përpishmëri. Mlenin rallë të parë vlëzër dhe motrat ndëruar aty përshëndes me përshëndetjen e banorve të gjennetit. Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Elus Allah subhanu wa ta'ala me emrat e ti të bukur dhe me cilësit e ti të përsosura,
që Allah subhanu wa ta'ala të bëj Kur'anin drit dhe pranver për zemrat tonat, të na bëj për atyre që e lexojmë Kur'anin natën dhe ditën dhe të ta lexojmë ato deri sa të takojmë Allahun subhanu wa ta'ala. Atëherë vëllezër dhe motra, pa humbur kohë, po fillojmë me mësimin, dhe thot të shkronjave të radhës. Shkronja e radhës e alfabetit arab, pasi që mbram, i kem marë shkronjen ra edhe ze, son të vjen shkronja e radhës o shkronja sin. Shkronja sin. Shkronja sin, dashurit e mi, është shkronja e radhës dhe i përgjigjet tingullit sën gjuhën shqipe. Shkronja sin i përgjigjet tingullit sën në gjuhën shqipe. Në më thonë, i përgjigjet tingullit së o prej shkronjave të buta. O shkronj e but. Ka këtu katër forma. Kër o veç mas, ka këtë formë. Kër o në fillim të fjallës, ka këtë formë. Kër o në mes, ka këtë formë. Edhe kura në fund, ka këtë formë. Të tëtë, shkronja sin, si kurse që thamë edhe njëre, i përgjigjet tingullit së në gjuhën shqipe, dhe më thonë, o shkronja së, i përgjigjet tingullit së, o shkronj e but, këto katër forma i ka. Që i bje, kur shkronja sin, është me zanoren e, lexohet, se, dhe thot, së plus e, se. Kur me zanoren i lexohet si, edhe kur është me zanoren u lexohet su. Se, si, su. Normal, kur me tenvinin, lexohet sen, sin, edhe son. Kjo sa i përket shkronjes sin. Shkronja radhës tjetër pas e alfabetit arab është shkronja shin, që i përgjigjet tingullit shën gjuhën shqipe. I përgjigjet tingullit sh, është shkronja sh, sikur se që është në gjuhën tonë shqipe. Kur o veç mas, është njëjtë sikur se shini, si sini falemni. Po veç dalimi me sinit edhe shinit ose shini i ka tri pika. Kur në fillim të fjales, ka këto tri, ka këtë formë dhe ka tri pika. Në mes të fjales, është njëjtë si kur se sini, veç se i posedan, tri pika. Edhe në fund të fjales, ka këtë formë dhe i ka këtë shumë. Do thot i ka tri pika. Shkronja sin, është shkronjë do thot e but që shtam, shini po ashtu e but, dalimi me sinit, edhe shkronjës shin, është se sini nuk posedon pika, shini i ka tri pika, sikur se që përsheni edhe në tabele. Sikur se që përsheni në tabele. Për atë arsy, ti ja gronë kastrati që i po shkërun, veç në dra kanal lavjen, mos e këtu s'ki nevoj mu marrë me neja, u tonë kjo feja, jo, ne në të imësu fin tonë. Ti nëse si përket fes tonë, qërë Allah dhe lavjen dera qelë, u tonë s'ke na thirë këtu me selam, s'ke na qu selam me nardhë këtu, edhe ka që u tonë, s'ki nevoj mu marrë as me në shqetsu. Kështu që,
Dashurit e mi, këto jonë do të thotë dy shkronjat që sonë të kem pas me imsu, shkronjen sin edhe shkronjen shin, pe spjegoj edhe njëherë shpejt, po para se me asin e sem qiti pak mi thonë drejten prej kontrolës, subhanallah, që qështë del merë në thu këtu, apo do në këj faradron kastroti, si me pashuna me selam me e thirë këtu me arme na kalzu këj, qka o ka na mungon e qas po na mungon, ne na të imsu fin tonë. Ne na të mësu fin ton, ti lena me fin ton, nas të kena thirë me zërë ty këtu, mos u merë me ne, as nas merëm me ty. Dhe më thonë, shkron një ashim. Kure ka zanurën e në, dhe zot, shë. Shë. Edhe shu, shë, shi, shu. Shë, shi, shu. Do të thotë kur është me zanorën i lexohet shë, me zanorën i shi, edhe me zanorën u shu. Kjo vëllazër të ndërum është saj për këtë shkronjave që kem pas me imsu sonte, nuk ka diçka më shumë, kështu që ju kisha lut vetëm se vetëm ju kësha lutë që ju me i përsërit. Atëre shënoni këto shkërunja edhe në basë kësaj ti marim dëshajnë bëjt që ti lezojmë së bashku. Allahum gjenet ju shoftë. O, Suleiman, kom në kem ilashe dhe për shëjtan në kem. Hiqë më sandin, u avem, ty Allah u që përblef, në kem ilashe dhe për kësi shëjtan. O, tanë, ja u këndojmë, ja u nëzirim shëjtanin pe i trupit që e kanë nëse kanë trupë. Nëse ju e kemi laqin tjetër, që i banë mirë ju banë. Se kërkan me zërë, nuk jem të e thirë në këto. Hiq, o Allah i ladhima këto. Ne na të e mësu fejnë tonë. Na jena të e mësu fejnë tonë. Nëse ndiku i pengën, se na pëmësojnë fejnë tonë, qërë dhe dera kua qëllë, dhe shkon të tërka. Se kur kush sot e thirë këtu për më në Shqipë? Na dhe Shqipë nëse danë me të mësu agrënë, dhe Shqipë të mësojmë. Hiç mos tani, na dhe shipën e mësojmë, edhe e di më mirë se ti. Hiç mos u mërzit para thunë tan. E di më dar, arabishtën edhe shipën edhe anglishtën edhe serbishtën edhe bosnjakishtën edhe krejt i di më tan. A mos ki nevojë të marrë na pengu, apo tan se shumë mirë të shku, të pëlqen ndro kanal, ignorant. Për atë arsye, vllazër, mos u merrni me to. S'kena nevojë na mu marr me to. Le, unë po vjen keq edhe po vjen i noti pse edhe vetun e ragova për ty se këta duhet mi konsideru si kur të kalon ai ekipa, kur të kalon para vorëve. Sa që mundesh me fol me vorë, çka duhet me fol edhe me këta njerëz. Po, me të vërtetë au don kjo faqe o pasazhin faqe personale zyrtar është na merrem me to, s'di çysh ohi këtu po e rahatojmë me emrin e Zotit na shpejt edhe ata e rahatojmë. Se këta me këtë shqipën në mbëtën avodon, kujtojnë si avodon këta jonë ata rojtarë të e kësaj shqiptarisa, e pa më na shqiptarim kërëkon vakti e ka kalzu se cili vetin, ku e tek, ta është patriota në basë luftës, avodon si patriota me bateriat kines, avodon në mbëtën krejtë, avodon. E lësë zotin, Allah me ullzu, ata që e meritojnë ullzimin për tënë, ata që se meritojnë ullzimin, Allah e pastrof token për tënë se zvinë gjo, sa të rëjon material të pritës. Edhe një sen tjetër du me thonë se kjo është krenari, vallahi adhim vlazën që për ju thamë. Sinqeresht për ju thamë, ndihun i krenar që Allah ju ka bo nasib.
me imsu këto shkronja me imsu. Se këto shkronja, këto jonë qëllore jonë. Se që shumë shkrujtjeni vla, që tash më aban tha hoqë, këto jonë shkronja qëllore e nuk jonë shkronja toksora. Allah është për bleft, shumë mire ka. Allah i shkronja qëllore, së e ka e ledzojmë, kemë me ledzu me ebrin e Zotit, kemë me ledzu fjallën e Allah subhanu wa ta'ala. Edhe vallaj na mburëm, unë mburna, ndina krenar që Allah ma ka bo nasib. Mi mësu juve, e kuj si pelqen kjo, na ju thojmë që shka thonë Allah subhanahu wa ta'ala në Kur'anin e ti famlartë, mutu bi gaj dhe kom, vdisni me mlefin e juj. Vdisni me mlefin e juj, kuj pengon, do të thotë, ky din islam, ky din ka me hes. Në këtë të troje, e kanë ledzu gjyshrit ton, bab gjyshrit ton, stër gjyshrit ton, gjenerat pas gjenerat e kanë ledzu fjallën në Allah, edhe kanë me ledzu bi ibn Allah ta'ala. Me ne e pani, kanë me lezu me emrin e Allahut subhanahu wa ta'ala. Atëherë tash t'i kthejmë simit që mos vazhdojmë u marë mu me ta, mos të merem mu me ta, Allahun gjennet ju qofte, ju jep të natë mirat juve edhe neve. Atëherë kalëzëm një vlazën jep me një isharet vetëm sa a i keni shënu, a i keni shënu dhe të shkronja që t'i fshin tabelën dhe të meremi me shembuj tjerë. Besjani që po pytë, besjan azemi, na do më thonë një në artë të shkronja sin, do më thonë, kena mësu elif, b, t, th, gjim, ha, kha, dal, dhal, ra, ze, sin, shin, diku nëse zgaboj, 18 shkronja, para fërsisht, ha? Nëse zgaboj, se më ka qitë taktis pak, më kërkoj falje. Tramdhët shkronja se gabova. Tramdhët shkronja i kena mësu, këtheu në faqe, vlaj jam aty i ki do të thot krejt, i ki krejt mësime që i kena marrë dhe Zotit një moftë. Në të armën i shala kem me fillu edhe me një grup tjetër, njerë dhe të krym me këtë grup. Do me thonë shumica i keni shënu, pesha që i keni shënu, Allah ju shpërbleft, atër e pefshi tabelën, i marim dy shembuj, disa shembuj që t'i ushtrojmë. Edhe porosia jam me vlazën edhe motra, ju lusë për Allahun që ju ti përsërit një shkronja. Përsërit një, se apëshet ashtë kem njës vetëm se me hynë, në do më thonë përshet se kem hynë shtos të shkronjave, përsërit një që sa ma shumë i përsërit një edhe neve në lecioni punën, e tani inshallah, kem me ndjek inshallah dhe zbashku, kem me lezu pasit e përfondojmë shkronjat, kem me i përforcu edhe me u mundu, mi umsu se si me i lidha to shkronja që i mësojmë. Po i marim disa shembuj. E, D, B. Tash pi marim pak me shkronjat që i kena mësu të fundit. D, R, Derese. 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 Ta shvesh për androjmë zanurët. Durise. E para ke derase. Ta sh durise. Durise. Edhe një shembull tjetër. Se bebe. Shqe që është shkrujt? Simi është
që e morëm sonë të kënë në fillim të fjales, se bëja në mes, se bë edhe bëja tjetër në fund. Se bë bë. Kjo vlazën mësë me zgjatë ma shumë, kjo mësë me zgjatë ma shumë vlazët të ndëruar dhe motrat të ndëruara, kjo është dirë si sa i përket për sonë të që kem planifiku, atëherë edhe njëherë i proces që ti përsërit një shkronjat, mundohunim i përsërit ato, mundohunim i përsërit, e inshallah nëse e në gjallë shëndosh, takohemi nesër mbrama, inshallah, takohemi bi idhnillahi ta'ala, të njëjtin orar duke fillu nga ora 10, Allahu jep të na të mirat, Allahu i dhuroft juve dhe neve dhe familjarve ton, gjdo të mirë, qofshit në kujdesin e Allahu subhanu wa ta'ala, atër ju përshëndes, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.